Unë ishe 10 vjeç, 5 vleza dhe një motër, edhe nëna kur na sollën. Bënin apel 2 herë në ditë. Kishte raste kur kishte lëvizje qeveritarës që apeli bëj edhe 3 herë në ditë. Po bëj fjalë domethënë për 200-300 burra gra. Ne jemi të rënuar në vitin 1960 në Korik. Jam nga Leskoviku dhe në kanë silë familjarisht në Savër. Kur kemi ardhë Savër, kishim pregatitur shteti disa baranga që të të silni dhe të tjerë, dhe më thënë nga gjithë Shqipëria. Arsye internimit ishte me morën baban Burg edhe Gjagjan. Gjagjaj u dënua me 22 vjetë dhe vdikin Burg, pa i bërë, dhe më thënë ato vjetë të mamë se vdikin Burg në mosha, kurse baban e pushkatuan. Të shti, kur erdhëm këtu, unë ishe 10 vjeç. Ishim 5 vleze dhe një motër, edhe nëna kur në solën. Në kanë sjellë me 2 zisa, të të gënjej, mbi 7-8 familje, dhe më thënë, me gjithë plaçka me gjithë njerës. Të njëjtën kohë, vajta kanë marrë dhe vlanë në Shijak, si që ishte, e solën këtu. Atërë, unë dhe një vlajnë tjetër nuk ishim në moshë për apel. Kurse vlajnë mathë, motra, nëna, ishim në apel dhe bënin në apel 2 herë në ditë. Po bej fjalë, do më thënë, për 200-300 burra gra, që ishin në apel. Apelit kishte një orarë, për shumë në mëgjes, për shumë supozojmë në orën 6 ose 6 e gjysëm si cakton të polici për katës, dhe thridheshin emrat. Të gjithë përgjigjeshin këtu, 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 si pas asaj dhe iknit. Në atë ko, unë kishe një vla, dhe më thënë, të përsalindur, që aji ishte nuk e pa baban kure, këtë. Edhe nëna mbasi bëri disa ditë apel, ju lutë ati oficerit që në pa mundësi se kështë fëmijë e vogël për të mos ardhur në apel. E kështu funksionoi, do më thënë, gratë diku bënin ai tolerim, do më thënë, për të mos ardhur çdo darkë mëngjes. Kishte raste kur kishte lëvizje qeveritarës që apeli bëj edhe 3 herë në ditë. Aty njofë me të gjitha familje, do më thënë, më kryesore të vëndit. Do më që nga familje Kupit, Mirakat, Gjon Markagjonit, nga bisedat që kemi bërë me fëmijte atyre familjeve, që ishin, do më thënë, dikush vinte nga kampit e Pelenës, dikush nga kampet tjera, kanë pasvojtur shumë erë më shumë se sa në Savër. Ata që ishin mosh, punonin me lekë, vetëm që dije që ishte kjo për shumë që t'internuar, do më thënë, do të bënin punët më të vështira. Disa gjera tjera për shumë punë e shkollës, për shumë dërë një farë moshe, për shumë disa i lejuan që të vinin dhe në gjimnas, pastaj nuk i lejuan më të vinin në gjimnas. Atër, me kalimin e viteve, besojna para vitit 70, menduan që familjet ishin, këto që thash, ishin familjet më me zë, duke gjukuar që Savra ishte në i pozicion të favorshëm, dhe më thënë, ke parësysh buzë rrugës, disa gjera tjera, i hoqen, disa i quen në gjaz, disa i quen grabian, disa i quen gradisht, për më keq, dhe ashtu ishte vërtet. Në momentin që ata të thrisin për të të bërë informator, do më thënë, aji që nuk pranonte, në fund i bëni një kërsnim që ti në qovë se do të marrin vesh gjë që i ke thënë, do kush, do të përfundosh në Burg. Edhe një pjesë ku kishin besim, për shembull, kanë treguar, një pjesë nuk kanë treguar. Me kalimin e viteve, kemi dalë, do më thënë, në bisedat e një tjetë, që mua më kanë thirë këtu e këmë me radhë. Edhe një pjesë të madhe, do më thënë, duke pasur dhe një presion të gjitha anshëm, si që kishin ata natyrën e vetë, dhe më thënë, arritën që të bënin shumë njerës, dhe më thënë, informatorë. Dhe më ka pas rase që kem ditur, dhe më thënë, edhe buri, dhe më gruaja
brenda në familje për burin e vetë. Kur kemi ardhur atë ditë Koriku, e mbaj mend si tani, na kanë futur në ato baranga që kishin përgatitur, dhe thashë që për brenda pak ditë shoh populluan të gjitha. Fillimi ishte ke parasysh, jo të skamur, jo dikush, dhe më thënë, ishin kushtet shumë të këqija. Një nga kushtet më të këqija ishte për shembull punë ujit. Në Savër ishin rreth 3 puse që mbushin ujë të gjithë. Tani imagjino, atëre filluan për shemb merrnim edhe në një bakti, në një lop, në një diçka kështu. Imagjino, domethënë të futesh në një pus, domethënë 200 kova. Më kujtohet nëna ime ndje spast. Ngri në ta, kur vinte periudha, domethënë qershor, korri gusht, që ujrat domethënë binin poshtë shumë. Nuk bëj fjalë për cilësi, bëj fjalë domethënë që mjafton të mbush një ujë, e kupton, le të ishte i trumbull. Dhe ngrihej qen dytë natës me ca shoqe, kupton, që të mos ta gjenin atë pak ujë, domethënë të pat mos ishte turbulluar për ta mbushur. Në 68-ën na kanë sjell ujin e pishëm nga Lushnja me çezma publike, nuk po për ne çezma publike ishte gjë e madhe në atë kohë, mjafton se kishte ujë me presion 24 orë. Kur mendonim ato ta ashtu quajtë rabanjë, ishte një tmer i vërtet. Do të thënë, në të dy faqet e barangave, në mes, si, i takonte në mes, po në anë të barangës, kishte një diçka e mbyllur që ashtu e vëca, me gropë skeptike mbrapa, këtu. Po tani, ato me kalim në kozë, dëmë gjitha ato familje, arinte momenti për shumë që mbushëshin, këtu. Dhe kishte ca qere që funksiononi për t'i pastruar, fillimisht ne kishim për shembull edhe familja ime kishte 5 vjeçar. Në momentin që mbaronte 5 vjeçari, do kishte familje që bënin edhe një kërkesë për lirim, kupton. Një pjesë i këshillonin që të mos kthehen më nga vendi ku kanë ardhur, kupton. Ku nga i kërsollën njerëz të shkonin prapë. Ne si familje, domethënë, bëm 5 vjet, bëm 10 vjet, bëm 15 vjet dhe vllai im i madh deri kur u prish sistemi ka qenë i kufizuar. Ama imagjino që të punosh 30 vjet pa pushuar një ditë dhe në punë më të vështira, është me të vërtet, domethënë që të thuash që apo flas realitetin apo jo. Po është një realitet domethënë që e kemi jetuar. Gjëja që s'mund ta haroj, për shembull, ka qenë kur isha në shkollë, kam vazhdu shkollë natë e gjimnazin dhe për një arsye, dhe më thëmë që pata frikë se mos përfundojmë keq, kam lënë një vit gjimnazin. Gjëja me vështirë që ka qenë kur thoshin kush nuk është antar i rinis dalë për jashtë. Për imagino, për shumë në atë kohë, mund të simpatizoj një vajzë, mund të ke parasysh aty ndjeshe shumë keq. Dhe kjo më ka ndodhur kur kem vajtë ushtarë. Kur kem vajtë ushtarë në brigatë, në bu, repart pune. E kam në Korçë, kam bërë ushtrinë në gjithë rrethën e Korçës, se lëviznim repart pune, kupton. Jo me patate, jo me. Dhe kur mori vesh ai komisari, domethënë që ne nuk kishim antar fronti, antar rinis, u befasua, nuk mund ta dhe na bën një, do të bëm një kërkesë super ashtu dhe brenda javës i morëm ato trinis atje, sa ishim atje, kupton se këtu kur erdhëm këtu prapë nuk funksionuan, e kupton. Atëre tjetër, domethënë që është pa rinis, për shembull, dëshira, për shembull, ne kem pas një dëshirë të pa imagjinueshme për të luajtur top. Do më kujtohet që kur ishim të vegjël, domethënë që na ngarkonte nëna me një punë për shembull për shtëpi dhe sa të mbaronim të shkonim plunim top, ishim domosdoshmë sigur kapim qiellin me dorë. Atëre krijoheshin spartakiadat, domosdoshmë në rang kooperative, në rang ferme, domosdoshmë deri pastaj vinin finalet që vinin një ashtu. Këta që ishin domosdoshmë si ruanin rolin e trajnerit në Savër, ishim ne ishim shumë në atë internuar që lunim mirë, kupton? Po na merrnin, ne kam qenë ata, kam qenë edhe unë që
merrte pesa gjashtë nga negut, domethënë pjesën tjetër nga ata, për shembull, dinim domethënë kampion në të gjithë fermën në bëjste në ndori. Atëherë kjo do të përfaqësohej për shembull në bët në bëheshin kors, për shembull, finale, e kupton? Plugu zinte vend dytë për shembull. Detyrimisht nga që ne nuk mund të se kishin si shkonin se atje s'na çonin dot më, e kupton? Sa ai që ishte këtu na merrte po thoi fshehur, rruheshte nga këto asaj kohë për shembull, jo moda, jo favoritet. Dhe mua sigur e kishin si më të pranueshëm, domethënë, ke parasysh që s'ka problem le të ashtu. Atëre më shumë krijonim, domethënë, luanim me kur thash që në fillim mbas asaj që erdhëm këtu, këta Mirakaj të quhen Gjaze, ishin dhe shumë familje të tjera atje. Dhe shkonim luanim me shokët tan atje. Basi kaluan disa kohë, domethënë që ne vinim shpesh, nuk e pan me sy të mirë, kupton se e quani në argëtim, domethënë shikoni se çfarë argëtimi bënim ne, kupton, çfarë ashtu. Dhe më kujtohet radhën e fundit, në momentin që ne të fillonim në lojën, ka ardhur një sekretarinie, tha, ju tha nuk keni për të luajtur. Po pse të mos bëjnë? Jo, këto gjëra bëhen me organizim, domethënë. Më kujtohet kur vinin aksionistët, se di atëre ishte aksionizm, ndërmarjet, universitetet, i vini këtu nga Tirana universitetet, po imagino universitetet asaj kohë, do më thënë se do më pjesëmarja me madhe se kush ishte në universitetet. Këtë. Dhe sa uleshin nga autobuzi, jesini, të t'im lidhe të t'i thoshin që me këta këteja, nuk të bëni se janë armiqë të popullit. Unë quëm Sofokliku Qeshi, jemi 8 fëmijë, kemi ardhur në Korik të vitit 1960 në internim. Jam sot e kësaj ditë akoma në Savër, ndoshta për të thënë që s'ma ka pas fajin as Savra, as Lushnja.